Dokumentat më thanë që i kam në rregull. A do të këtu të ju me bu pagesën, a? Po, pagesën dele, normal që tu bujsh pagesën. Më fal. Sa duhet? 85 euro. 100. Më falë, po, s'kom me të këthy kusur, po s'ka lidhje. A thon vëllai s'kam time. Që sa tha, u ka të mundon që kjo më? Që 2-3 ditë s'po më jas me flajt. Po s'baj gore. Po që pasi ka një ilaç për ty super ekstra perfekt. Veç pak, në gumë. 60 euro shkojnë për ambasadë për dokumenta, 25 euro shkojnë për shërbime administrative, edhe 15 euro ilaçi. Dokumentat s'ka problem. Ja po thu që funksionon, a? Kush ilaçi ja? Vetë e pine, edhe kur s'kom lem se pisa është e mirë për thoj dhe për rroj. Po i të kështu 5 minuta dhe ta fill.